Pas takimit me ministrin e Shëndetësisë Uran Ismaili, përfaqësuesja e protestuesve specialist të stomatologjisë Mirjeta Berisha tha se udhëzimi administrativ nuk ka lejuar që specialist të stomatologjisë të punësoha në institucione publike shëndetësore, por si pasaj kjo do të ndryshohet në bashkëpunim me ministrin Ismaili. Pavarësisht sepse ka pas shumë zëra kundërshtues brenda komisionit, bordit komisionit për udhëzim administrativ, të cilët kanë kundërshtuar që ne mos futemi aty. Premtimet e ministrit janë se shumë shpejt do të merret ky vendim, do të vendoset dhe do të shqyrtohet pjesa e udhëzimit administrativ, për shkak se ka qenë disa arsye për shkak të vonesës, sepse janë edhe specializime të tjera të cilat do të futen në këtë udhëzim, që dhe të kryen të gjitha për një herë. Aty ka qenë arsyeja, ne sot e kuptuam se aty ka qenë krejt esenca pse janë bërë këto vënesa. Si pas Berishës, është një numër i madh i kolegëve të saj që nuk janë sistemuar në sistemin publik shëndetësor e që presin të punësohan. Po, ka qenë dikun parafërsisht 100-115, tash veç është rritë këj numër, e ka kalu 150-170 janë që janë të papunë, specialistë të stomatologjisë të papunë. Ky grupi specialistëve të stomatologjisë po proteston tash e disa herë para Ministrisë së Shëndetësisë, me kërkesën e vetme që të mos diskriminohen aspektin e të drejtës së punës në institucione publike.